Të shtunën do të nisë sezoni i ri futbollistik për vitin 2000. Do të jetë pikrisht turi i dytë i Kupës së 47 të Shqipërisë, ai që do të vërë përballë 8 çifte në takimet e para të këtij turi, sipas këtij shorti. Skënderbeu Bylës, gjyqtari Drizgashi i Durrës, Partizani Shkumbini, gjyqtar Ferzi Topçiu, Pogradec, Besa Lushnja, gjyqtar Ylli Cufe, Korç, Flamurtari Teuta, gjyqtar Sokoli Areci, Tiranë, Shqiponja Tomore, gjyqtar Ilir Kristo, Tiranë, Apolonia Vllaznia, gjyqtar Enver Meçe, Vlorë, Elbasani Dinamo, gjyqtar Sazan Velçani, Patos, Kuksi Tirana, gjyqtar Arjan Likja, Lushnje. Ndërkohë nesër në disa nga skuadrat do të aktivizohen dhe emrat të rinë në përbërjet e tyre. Kështu Altin Rrica nga Partizani do të kalojë te Shqiponja, Alpin Gallo nga Tirana do të luajë me Bylisin, Fatjoni Meri nga Dinamo do të luajë me ekipin e Tiranës, Gentian Bekeja nga ekipi Teutës kalon tek ekipi i Shqiponjës, Arjan Zërë nga ekipi Tomori kalon tek Teuta, Klodian Aslani nga Tomori kalon tek Bylis, Tiko nga Partizani kalon tek Dinamo, Artan Mirgjyshi nga Partizani kalon tek Dinamo, Joan Driza kalon tek ekipi Tiranës, Elbasanasi Duro dhe Bylyk Pashi do të kalojnë tek ekipi Vllaznisë. Olqon Osmani nga Elbasani tek Shqiponja dhe Ruko Erdili do të aktivizohen me ekipin e Apolonisë.